Të nderuar besimtar, hytbeja sot me është për kapjen mbas sunetit profetik, të pasuarit dhe të shkuarit mbas rrugës dhe traditës profetike. Folëm në gjumane kaluar të nderuar besimtar se profetis sallallahu aleyhi wasallam e kreu në mënyrë të përsosur misionin që ju ngarkua. A i e kumtoi mesajin që Allahu i lartësuar i shpalli dhe në lan neve në një rrug të drejt, në një rrug të ndryquar, në një rrug të bardh e cila nuk ka në të paqartësi, nuk ka në të zymëtësi, nuk ka në të ndo një gjithë të pasqaruar. Dhe po ashtu thamë në gjumane kaluar se është obligim për çdo musliman i cili e ka pranuar Allahun si Zot dhe Islamin si fe dhe profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam si i dërguar, që ta doi profetin e Allahut më shumë se veten e tij, më shumë se prindrit e tij dhe më shumë se fëmijët e tij dhe gjithçka tjetër. Dhe kjo është nga obligimet fetare, të cilat të bëjnë që të ndjekësh rrugën e tij dhe të pasosh orientimet e tij. Dhe thamë se kjo dashuri ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam nuk demonstrohet dhe nuk tregohet me fjalë të shpikura, as me ilahi apo këngë, as me festime të përvjetorit dhe mevludit në ditën e lindjes së tij. Por kjo dashuri ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam demonstrohet dhe tregohet duke pasuar rrugën e tij, duke u kapur mbas sunetit të tij, duke ringjallur traditën e tij, duke e mbrojtur rrugën e tij dhe fen që ai përcolli. Allahu i lartësuar thot në librin e tij: "Qul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah." Thuaj nëse e doni Allahun, më pasoni mua që Allahu t'ju doj juve. Kush e do Allahun e pason të dërguarin Allahut. Kush e do Allahun e do dhe të dërguarin Allahut. E kush e do të dërguarin Allahut e pason rrugën e tij. Pse? Sepse besimtari vërtet e një profeti dhe i mesazhit që ai ka dërguar është ai i cili ndjek me përpikmëri mësimet dhe rrugën që profeti ka lënë. Përndryshe ai që pretendon, por e kundërshton atë me vepra, me sjellje, me fjalë, me bindje, nuk është nga pasuesit e tij, edhe nëse e pretendon këtë ditën dhe natën. Pa ndërprerë. Sepse Allahu i lartësuar kur tregon për Ibrahimin, thot për të: "Femen tebi'ani fe innehu minni." Kush më pason mua në rrugën time, ai konsiderohet besimtar dhe konsiderohet prej meje. Kush më pason mua? Dhe thot Allahu i lartësuar: "Inna awla an-nasi bi Ibrahim lil-ladhina tabauhu." S'ka dyshim se njerëzit që kanë më shumë përparësi për Ibrahimin, që të konsiderohen dhe të quhen besimtar në fen që Ibrahimi përcolli nga Zoti i gjithësisë dhe në rrugën që ai la, janë ata të cilët i binden atij dhe e pasojnë atë. Pra më përparësorët për të quajtur pasues të Ibrahimit janë ata që u bindën. Dhe kështu themi, më përparësorët për të quajtur pasues të profetit sallallahu alajhi wasallam dhe besimtar në atë që ai përcolli nga Zoti, janë ata që i binden profetit sallallahu alajhi wasallam. Çfarë do të thotë sunet që e përmendim dhe themi që është detyrë dhe obligim që ta ndjekim dhe ta pasojmë sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam? Sunet do thot rrugë, do thot udhëzim. Dhe kur themi filani është në sunet, filani është i kapur për suneti, kuptimi është që ai person në bindjet e tij, në fjalët e tij dhe në veprat e tij përputhet me Kur'anin dhe praktikën profetike. Përputhet me mësimet e Kur'anit dhe mësimet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ky person konsiderohet që është në sunet. Të nderuar besimtar, pse duhet për ne që ta demonstrojmë dhe ta tregojmë se e duam dhe e pasojmë profetin sallallahu alaihi wasallam? Pse e kemi obligim që të ndjekim rrugën e tij? Themi së pari se Allahu i lartësuar na ka urdhëruar në librin e tij për ta ndjekur dhe pasuar metodologjin profetike, rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Na ka urdhëruar Zoti i gjithësisë në librin e tij.
Ku thot Allah i lartësuar, o ma atakum ur resulu fe khudhuhu, o ma ne hakum anhu fentahu. Qëfar ju jepi dërguari, mereni, dhe qëfar ju ndalon prej sa i largojuni. Çdo gjë që i dërguari ju jep, mereni, dhe çdo gjë që u ndalon prej sa i largojuni. Urdhër nga Zoti i gjithësisë për besimtarët, të cilët duan të jenë ashtu si Zoti i dua ata. Për të kuptuar që suneti i Profetit sallallahu alajhi wasallam është detyrë për të ndjekur. Dhe thot Allah i lartësuar me ju the ar rasule faqad ata Allah, kush i bindet të dërguarit, i tilli është bindur vetë Zotit, vetë Allahut. Bindja ndaj Profetit sallallahu alajhi wasallam është bindja ndaj Allahut lartësuar. Dhe tërheq vërejtjen Allah i lartësuar dhe thot kujdes, të bëjnë kujdes ata të cilët kundërshtojnë urdhrat e tij. Ata të cilët kundërshtojnë rrugën e tij, se ndoshta do t'i godas ata në një bela, në një fitne, apo në një dënimi dhemshëm. Allah i lartësuar na ruajt nga dënimi për mos pasimi sunetin e tij. E dyta ndëror besimtar, është se vetë profeti sallallahu alaihi wasallam ka urdhëruar që të ndiqet rruga e tij. Ka urdhëruar që ndiqet suneti i tij. Dhe ka tërhequr vërejtjen që të mos e kundërshtojmë rrugën e tij. Erbadi ibn Sarije, radiallahu anhu, njëri nga sahabët e nderuar, transmeton dhe thot: një mëngjes thot profeti sallallahu alaihi wasallam na këshilloi me një këshill madhore, me një këshill të përkryer, nga e cila thot u drodhën zemrat, lëvizan zemrat nga vendi dhe syt thot rrodhën lot, lotuan. Dhe i tham atij, o i dërguari Allahut, kjo sigurishte këshilla e fundit. Ky sigurishte predikimi i fundit. Na lër porosi, na lër amanete, çfarë do prej nesh? Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, këshill për ju dhe porosi për ju është ta keni frikë Allahun e lartësuar. Të bëheni të devotshëm, të keni frikë Allahun e lartësuar. Dhe të jeni të dëgjushëm dhe të bindur ndaj udhëheqësve tuaj, të parëve tuaj musliman. Sepse edhe nëse thot, të jeni të dëgjushëm dhe të bindur ndaj udhëheqësve tuaj, edhe nëse ju udhëheq juve një skllav. Sepse kush do të jetojë mbas meje, ka për të parë kundërthënie dhe kundërshtime të shumta. Kush do të jetojë nga ju gjatë mbas meje, ka për të jetuar dhe për të parë kundërshtime dhe kundërthënie të shumta. Prandaj thot, e keni detyrë të kapeni për sunetin tim, për rrugën time. Dhe sunetin dhe rrugën e halifeve të drejtë e udhëzues mbas meje. Kapuni për të thot fort me dhëmballë. Kapuni për të fort me dhëmballë. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith na tregon për sëmundjet që do të binin në mesin e muslimanëve. Për problematikat e mëdha që do të përjetonin muslimanët, që do të sillnin përçarje, do të sillnin kundërshtime. Dhe kjo është sëmundja, por profeti sallallahu alajhi wasallam na dha edhe ilaçin, edhe kurimin. Kurimi i cili është kapuni për rrugën time dhe rrugën e prisave të drejtë mbas meje, kapuni për të thotë fort me dhëmballë. Pra kur të shtohen xhamatet, kur të shtohen partitë, kur të shtohen mendimet, besimtari duhet kthehet tek suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. A do të ketë sfida, a do të ketë vështirësi? Do të ketë. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam thotë, kapuni për sunetin tim dhe sunetin e halifeve të drejtë me dhëmballë, pra mbahuni fort për të. Të kapemi për sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam kur thrasim për tek Allahu. Po ashtu të ndjekim metodën profetike kur urdhrojmë për mirë dhe ndalojmë nga e keqja. Po ashtu në trajtimin dhe në reagimin ndaj ngjarjeve që ndodhin në përditshmëri. Të ndjekim metodën profetike në përballjen, në trajtimin dhe reagimin ndaj këtyre problematikave që ndodhin. E nëse nuk e bëjmë këtë, atëherë nuk jemi nga pasuesit e vërtet të profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse nuk reagojmë dhe nuk sillemi ashtu siç na ka mësuar profeti sallallahu alaihi wasallam, atëherë edhe nëse pretendojmë devotshmërinë dhe pretendojmë se në jetën e kemi të mirë,
dhe duam të ndihmojmë fen, ne nuk konsiderohemi nga pasuesit e profetit sallallahu alajhi wasallam, madje mund konsiderohemi nga ata të cilët e shëmtojnë imazhin e kësaj feje dhe imazhin e vet profetit sallallahu alajhi wasallam. Në një hadith është transmetuar se tre persona kanë ardhur tek shtëpit, tek shtëpia e të dërguarit Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe kanë pyetur për adhurimin e tij dhe u janë përgjigjur. U janë përgjigjur për adhurimin e profetit sallallahu alajhi wasallam, se çfarë adhurimi bënte? Që ishte një adhurim mesatar. Dhe kur kanë dëgjuar se çfarë ai bënte, këta sikur e konsideruan pak. Adhurimin e profetit sallallahu alajhi wasallam e konsideruan të pakt, sikur nuk ishte i mjaftueshëm. Dhe thanë të dërguarit Allahut sallallahu alajhi wasallam, i ka falur Allahu gjunahet të gjitha. Ndërsa ne thot duhet të bëjmë diçka më shumë. Dhe njëri prej tyre thot, unë do të falem për natë pa fjetur gjumë. Gjithë natën do të falem. Tjetri thot, unë do të agjiroj ditë për ditë. Për ditë do të agjiroj. Dhe tjetri thot, unë nuk martohem fare me gratë, do bëjmë murgë. Dhe gjonë profeti sallallahu alajhi wasallam për këto fjalë të tyre. Dhe i thërret dhe u thot, a jeni ju që keni thënë kështu dhe kështu? I thon po. Thot, unë vallahi thot, jam më i devotshmi dhe më i dijshmi për Allahun. Pra nëse ka gjë prej adhurimit që duhet ta bëj, jam unë i pari, sepse unë e njoh më shumë Allahun dhe unë i friksohem dhe kam devotshmëri më shumë ndaj tij. Por unë thot, falem natën dhe flë. Agjeroj ka ditë që agjeroj dhe ka ditë që e çel. Dhe unë thot, jam i martuar. Prandaj kush tregohet i panevojshëm për udhëzimin tim, për metodën time, e tilli nuk është prej meje. Pra kushdo që pretendon se muslimanët e tjerë, të cilët flasin me urtësi, janë larg pamës, dhe i këshillojnë muslimanët që të jenë të duruar, dhe i këshillojnë muslimanët që të jenë të urtë dhe të kujdesshëm në veprime, nuk e kanë tradhtuar fen, por kanë ndjekur sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili ishte i mesëm, i cili ishte i drejtë, i cili kishte urtësi dhe na edukon për larg pamësi. Prandaj kush e kundërshton rrugën e tij, nuk është prej tij. E treta, nderuar besimtar, pas urdhrit që jep Allahu për pasimin e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe urdhrit që jep vetë profeti sallallahu alajhi wasallam për pasimin e sunetit të tij, e treta janë sahabët dhe janë dietarët e vjetër dhe të rinj, të cilët të gjithë urdhërojnë dhe këshillojnë për ndjekjen e sunetit, pra rrugës dhe praktikës profetike. Dhe kjo është nga kuptimi i fesë në mënyrë të drejtë. Ibn Mesudi radiallahu anhu, njëri prej sahabëve të shuar, prej dietarëve të sahabëve, thot, pasoni dhe mos shpikni, mos bëni risi, bidate në fe, sepse u mjafton ajo që ka zbritur prej fes. Ju vetëm pasoni, vetëm ndiqni ato që ju janë transmetuar, dhe mos shpikni, sepse u mjaftojnë ato që janë prej fes. Dhe thot gjithashtu, ai i cili do të ndjek një rrugë në fe, le të ndjek rrugën atyre të cilët kanë vdekur, sahabëve të parë, besimtarve që e shoqëruan profetin sallallahu alajhi wasallam. Ata janë thot sahabët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, të cilët ishin më të mirët e këtij umeti, më të mirët e muslimanëve. Ishin me zemrat më të pastra, me dijen më të thellë, larg shtirjes, nuk shtireshin ata. Ishin popull që Allahu thot i zgjodhi për të shoqëruar profetin e ti dhe për të ndihmuar fen e ti. Prandaj thot përngjasoni me ata. Përngjasoni thot me moralin e tyre, me udhëzimin e tyre, sepse ata ishin në rrugë të drejtë. Porosi nga Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhu, për të ndjekur sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe për të ndjekur sahabët e profetit sallallahu alajhi wasallam. Thot Hasan al-Basri, Allahu më shëroft nga tabiinët, thot suneti
betojmë në Allahun fose suneti, është rruga mes ekstremit dhe lëshimit. Është rruga e mesme. Mes ekstremit dhe lëshimit. As të shkosh në ekstrem, dhe as të jesh neglizhent dhe lëshues, i çështje fetare që të jesh i pa interesuar për to. Pra suneti qëndron në mes të këtyre. Umar ibn Abdulazizi, Allah më shëroft, i shkruan një shoku të vet një porosi dhe i thot, të këshiloj që ta kesh frikë Allahun, dhe të jesh i mesëm, mesatar në fenë Allahut, dhe ta pasosh sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe të lësh gjithçka që kanë shpikur shpiksat njerëzit bidatëshin. Kapu për sunetin, thot, sepse me lejen e Allahut ka për të qenë për ty mburoj. Ka për të qenë për ty mburoj, suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam. Thot Sufjan al-Thauri, Allahu mëshiroft, nuk pranohet fjala e dikujt vetëm me vepër. Vetëm fjalë e ta kundërshtosh me vepër, fjala nuk pranohet. Thot fjalët e dikujt nuk pranohen vetëm nëse shoqëron me veprim. Dhe nuk pranohen dhe nuk qëndrojnë, thot, fjalët dhe veprat vetëm me një jetë të pastër, nëse i bën me një jetë për hir të Allahut. Po nuk pranohen dhe nuk qëndrojnë, thot, fjalët dhe veprat dhe njeti, vesh se nëse përputhesh me sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam, pra je në rrugën e ti. Shikoni fjalë dhe këshilla të arta nga këta sahabe dhe nga këta dietar të nderuar, Allahu i mëshiroft. Të gjithë pra ktheheshin tek suneti i profetit sallallahu alajhi wasallam. Sheikh Albani, Allahu mëshiroft, nga dietarët e kohës sonë të mëdhenjë, thoshte shpesh, elhamdulillah, falenderojmë Allahun për mirësinë e islamit, falenderojmë Allahun për mirësinë e islamit dhe mirësinë e sunetit. Duhet falenderuar Allahu për mirësinë e islamit dhe gjithashtu duhet falenderuar Allahu për mirësinë e sunetit nëse janë nga ndjekësit e sunetit. Sepse islami është feja e drejtë në mesin e feve të tjera dhe suneti është rruga e drejtë në mesin e grupacioneve të tjera. Dhe porosia e fundit që Sheikh Albani, Allahu mëshiroft, ky dietar i madh, u ka lënë zënësve të tij, u ka thënë, ju këshilloj, ju lë porosi dhe testament që të merrni dije të dobishme dhe të punoni punë të mira, të rregullta. Jep ju një punë së dobishme dhe punëve të mira, të rregullta. Pastaj ka shpjeguar dhe ka thënë, dije e dobishme është, ka thënë Allahu, ka thënë profeti, kanë thënë sahabët. Ndërsa, puna e rregullt dhe e mirë është çfarë është për Allahun dhe është në përputhje me sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu të nderuar besimtarë, shikojmë se Allahu i lartësuar urdhëron për pasimin e sunetit dhe tërheq vërejtjen për mos pasimin e tij. Profeti sallallahu alaihi wasallam urdhëron për pasimin e sunetit dhe tërheq vërejtjen për mos pasimin e tij. Dhe sahabët dhe dietarët të vjetër e të ri, të gjithë këta urdhërojnë për pasimin e sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pse kjo? Sepse nderuar besimtar, në pasimin e sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam, njeriu udhëzohet dhe orientohet. Njerëzimi i gjithë në sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam ka për të orientuar, sepse ai vetë erdhi për ta orientim dhe mëshirë. Wa ma arsalnaka illa rahmeten lil alamin, nuk të kemi dërguar ty, thot Allahu, veçse mëshirë për të gjithë botët. Dhe Allahu i lartësuar thot, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, as ka dyshim se ti udhëzon, orienton për në rrugën e drejtë, për në rrugën e mbarë. E Allahu i lartësuar thot, wa in tuti'uhu tahtadu, nëse ju i bindeni profetit, keni për të qenë të udhëzuar. Keni për të qenë të orientuar mirë. E profeti sallallahu alaihi wasallam thot, ju kam lënë juve diçka, thot, që nëse kapeni për të, nuk keni për të lajthitur dhe për të humbur kurrë. S'keni për të shkuar kurrë në humbje. Librin e Allahut dhe sunetin tim. Nëse kapeni për këto dyja, s'keni për të humbur kurrë. Libri i Allahut, pra Kurani, dhe suneti i profetit sallallahu alaihi wasallam, prandaj të kapemi për këto që Allahu i lartësuar të na shpëtojë. E Allah i lartësuar të rrejgjë vërejtjen, që të mos e kundërshtojmë rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe thot e kush e kundërshton Allahun dhe dërguar në ti, i tili ka lajthitur, i tili ka humbur në një humbje të qartë.
E dyta ndëror besimtarës se në pasimin e profetit sallallahu alaihi wasallam, njeriu shpëton, njeriu ka sukses, njeriu është në rrugën e mbarë. Si thot Allahu i lartësuar, kush i bindet Allahu dhe dërguarit të tij, i tilli ka fituar me një fitore madhështore. E thot profeti sallallahu alaihi wasallam, shembullim dhe shembulli i mesajit me të cilën Allahu më ka ngarkuar që ta transmetoj. Pra shembullim dhe shembulli asaj me cilën Allahu më ngarkoj ta komentoj, ta transmetoj për te ju, është si shembulli një burri, e cili thot shkon me të shpejt tek një popull dhe o thot, o njerëz, unë kam parë një ushtri të madhe dhe të frikshme që është drejtuar për tek ju, për të zhdukur juve. Prandaj merrni masa, largohuni nga ky vend, fshihuni. Një pjesë e atij populli thotë dëgjojnë këtë thirrës, i binden dhe nisen direkt me të natën. Pa pritur ditën. Nisen më një herë me të dhe shpëtojnë. Ndërsa grupi tjetër thotë pjesa tjetër qëndrojnë aty. Dhe armiku i arrin thotë dhe i shfaros. Ky është shembulli i profetit sallallahu alajhi wasallam dhe i rrugës tij dhe i mesazhit me të cilin ai u ngarkua ta përcjell. Na thot o njerëz, kujdes, ndiqni këtë rrugë që të shpëtoni, ndiqni këtë rrugë që të keni sukses. Kush e dëgjon, me të vërtet ka për pasur sukses, me të vërtet ka për të shpëtuar, e kush e kundërshton, nuk ja ka dashur të mirën vetes. E thot profeti sallallahu alajhi wasallam, të gjithë umeti im do të hynë në xhenet, të gjithë muslimanët do të hynë në xhenet, përveç atyre të cilët refuzojnë. I kanë thënë, kush refuzon ai dërguari i Allahut? Kush është ai që refuzon ai dërguari i Allahut prej njerëzve? Pra të gjithë duan me dëshirë, të gjithë pretendojnë, të gjithë dëshirojnë të jenë nga banorët e xhenetit. Por nuk do të hynë të gjithë sepse ka prej muslimanëve që refuzojnë. I kanë thënë, kush refuzon ai dërguari i Allahut? Ka thënë, kush më bindet mua do të hynë në xhenet, e kush më kundërshton mua, i tilli ka refuzuar. Thot Zuhriu, Allah më shiroft, kapja për suneti është shpëtim. Kapja për suneti është shpëtim. Sepse suneti, si që ka thënë Imam Malik, është si anija e Nuhut alayhi selam, që kush hypën në të shpëton, e kush ngelet pa hypur, shkatërohet dhe mbytet. Allah i lërësuar në bëft të pasojmë sunetin e profetit sallallahu alayhi selam, dhe në bëft nga ta të cilët shpëtojnë, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Nderuar besimtar, në këtë pjesë të dytë të hutbes dëgjojmë disa fjalë prej sahabëve të nderuar dhe shikojmë se si ata e kanë pasur të shenjtë ndjekjen dhe pasimin e rrugës profetike. Dhe para kësaj rrugë profetike nuk vendosnin as mendimet e tyre, as dëshirat e tyre, as miqësinë me njerëzit e tjerë. Ebu Bekri radiallahu anhu thot, unë thot nuk lë asgjë nga ato që profeti sallallahu alaihi wasallam punonte. Çdo gjë që ai punonte unë e bëj, sepse nëse lë diçka thot nga ato që ai bënte thot, kam frikë se unë do të devijoj. Nëse unë lë diçka nga ato që vetë profeti sallallahu alaihi wasallam punonte, kam frikë se do të devijoj. Shikoni Ebu Bekri radiallahu anhu se si friksoi për vete që nëse linte dhe kundërshtonte rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam mund të devionte dhe të lajthiste. Omeri radiallahu anhu ka puthur gurin e zini qabe, që është një nga veprimet, një nga dispozitat e njeriu që shkon për umra apo për hajj në qabe. E ka puthur pasaj është drejtuar dhe i ka thënë që ta dëgjonin të gjithë njerëzit. Ka thënë, vallahi, unë e di se ti je një gur që nuk bën as dëm as dobi. Nuk pres prej teje që të më bësh dëm, të më bësh mirë, apo të më sjellësh dëm, apo të më largosh dëm. Vallaj, unë e di që ti je një gurë që nuk bën as dëm as dobi. Dhe sikur unë mos kisha parë të dërguarin e Allahut sallallahu alejhi wasallam që të puthte, nuk do të kisha puthur. Edhe pasimi i profetit sallallahu alejhi wasallam, edhe besimi pastër dhe njësimi i Allahut, ndryshe nga ç'bëjnë shumë prej njerëzve që pretendojnë se janë në Islam, dhe pretendojnë se janë nga pasuesit e profetit sallallahu alajhi wasallam, që e kërkojnë bereqetin nga gurët e nga drurët, e adhurojnë të gjallët të vdekur prej krijesave, e këto nuk lejohen. Abdullah ibn Umar radiallahu anhu thot, ka thënë i dërguari Allahut sallallahu alajhi wasallam,
Nëse dikë prej jush, nëse dikujt prej jush I kërkon gruaje vetë që të shkojnë në xhami, thot, mos e pengoni atë. Pra nëse gratë tuaja u kërkojnë që të shkojnë në xhami, mos I pengoni. Për namaz, apo për mësime, apo për hytbe. Ka thënë Bilali I biri I vetë, ka qenë prezent aty. Abdullah ibn Umar ishte nga sahabët e profetit sallallahu alajhi wasallam, që nga dietarët e sahabëve, nga pasuesit më korrekt të profetit sallallahu alajhi wasallam. I biri I vet I thot, vallahi I thot, kemi për t'i ndaluar. Nga një herë, muslimanët mendojnë se janë duke bërë diçka që është më afër devotshmërisë se sa kanë bërë të parët. Ashtu si ata të tre, deshën të bënin punë më të mëdha se profeti sallallahu alaihi wasallam. Edhe në këtë rast, Abdullah ibn Umar thot, profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, nëse gratë ju kërkojnë të shkojnë në xhami, mos I ndaloni. I ka thënë Bilali, vallahi do t'i ndalojmë. I është kthyer Abdullah ibn Umar, e ka ofenduar, I ka folur, dhe I ka thënë, të them që profetës o selem ka thënë kështu, dhe ti më thua do t'i ndalojmë, pra e ka kritikuar dhe e ka sharë të birën e vetë shumë. Ibn Abbas, radiallahu anhuma, për sëri nga djetarët e sahabëve, ka qënë duke u shpjeguar njerëzve një çështje të haxhit, që e ka dëgjuar nga profeti sallallahu alejhi wasallam dhe ishte kompetent për të. I kanë thënë njerëzit, po Ebu Bekri dhe Umeri thonë ndryshe nga fjala jote. Thotë o njerëz, kam frikë se do të bien gur nga qielli. Unë u them ka thënë I dërguari Allahut sallallahu alejhi wasallam, a ju më thoni ka thënë filani apo fisteku? Kam frikë se do të bien gur nga qielli. Kështu të nderuar besimtar, nuk është prej edukatës muslimanit, që kur I thua, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, të thot, po filan dietar ka thënë kështu, filan imam ka thënë kështu, filan hoxh ka thënë kështu, nuk ka para fjales Allahu dhe para fjales profetit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mughafel, radiallahu anhu, për sirë për sahabëve, Ishte ullur dhe në kratë të tik ishte një nipin e vetë, djalin e vllajt vetë, I cili po loste me gurales të vegjel dhe I hithte në këtë mënyrë, I hithte gurales në këtë mënyrë, gjuan dhe me to. I thot, mos e bëj këtë veprim, sepse profeti sallallahu alejhi wasallam ka ndaluar nga ky veprim, pra që njeriu të los me gurales, t'i hedhë në ndonjë formë gurales të vegjel. Pse? Sepse ato thot, as gjahu nuk e vrasin, as armiku nuk e vrasin. Nuk ka ndonjë dobi në hedhjen e tyre. Por ato thot mund të thyejnë dhëmbin e dikujt apo të qorojnë, të verbojnë dikë për njerëzve. Pra prej kësaj ka dëm, nuk ka dobi. E ka ndaluar për sëserem prej kësaj, pra ndaj mos e bëj. A I ka vazhduar të hedhë gurë për sëri, I ka thënë, unë të them, profetit sallallahu alejhi wasallam, ka ndaluar nga ky veprim, dërsa ti vazhdon dhe e bën, vallahi thot s'kam për të folë më kurrë me gojë. Vallahi thot s'kam për të folë më kurrë me gojë. Për një kundërshtim të orientimit profetit sallallahu alejhi wasallam. Sa prej nesh tregohen kaq rigoroz dhe serioz në shtëpitë e tyre me njerëz të tyre dashur për obligimet që Allahu I Lartësuar ka thënë Kur'an. Sa prej nesh kthehen në shtëpi dhe zemërohen apo mbajnë qëndrim me gratë apo fëmijët e tyre për namazin, për obligimet madhore, që të kuptojmë që kemi shumë për të përmirësuar për islamit Allahu I lartësuar na përmirësoftë gjithve. Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu I tregonte dhe I mësonte dikujt prej njerëzve të shahudin dhe arriti tek fjala ashhadu an la ilaha illallah në fund të shahudit. I thot përsërite e përsërit ai dhe thot ashhadu an la ilaha illallah pra dëshmoj se s'meriton të adhurohet veç Allahu dhe shton wahdahu la sharika lah. Ky personi që po mësonte, thot I vetëm dhe I pashok për Allahun. I thot Abdullah ibn Mas'udi radiallahu anhu, kjo që thua është e vërtet, Allahu është I vetëm dhe I pashok, por ne që ndrojmë aj sa në ka mësuar profetis sallallahu alejhi wasallam për të thënë namazin tonë. Ne themi aj sa në ka mësuar aj. Pra shikoni korrektësi dhe përpikmëri edhe në fjalet që profetis sallallahu alejhi wasallam I mësonte ata. Lusim Allahun lartësuar na bëj nga ndjekësit, nga pasuesit e vërtet të profetit sallallahu alejhi wasallam. E lutem Allahun e lartësuar që ditën e gjykimit na I zbardh fytyrat tona për shkak të pasimit profetit sallallahu alejhi wasallam.
Atë ditë për cilën Allah I lartësuar ka thënë, jo me të bjellu u gjuhun, o të suet du u gjuh. Atë ditë kur do të zbardhen disa fityra dhe do të nëzien disa fityra tjera. Komentatorët përgjithsi thonë, do të zbardhen fityrat e atyre që kanë pasuar rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam dhe do të nxihen fityrat e atyre të cilët e kanë kundërshtuar rrugën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Allahu I lartësuar na bëft ne të gjithëve prej tyre. Sallallahu alajhi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa qimus salat.